drejtësisë dhe kontrolli i saj nga duar të pushtetit. Fillimisht kemi rastin e liderit opozitës i cili akuzohet pa asnjë fakt dhe pa asnjë provë dhe prej më shumë se 267 ditësh ai është sot në masë arresti. Pavarësisht se prokuroria ka dështuar totalisht të provojë apo të faktojë qoftë edhe një akuzë të vetme ndaj tij. Madje kanë arritur deri aty sa të fabrikojnë fakte totalisht të pavërteta siç është që akuzojnë Sali Berishën se ka qenë kryetari i bashkisë së Tiranës kur ai nuk ka qenë kur kryetari i bashkisë së Tiranës. Në dosjen që vetë prokuroria ka krijuar. Rasti i dytë është rasti i Ervin Saljanit, i cili akuzohet se ka bërë një kallëzim të rrem, ndërkohë që Ervin Saljani nuk ka bërë kur një kallëzim, ndaj dhe nuk ka se si të jetë kallëzimi i rrem. Ervin Saljani ka bërë një kallëzim të rrem. Urdhroni? Ju thoni që Saljani nuk ka bërë një kallëzim të rrem, apo jo? Nuk ka bërë kallëzim fare, ndaj dhe nuk mund këtë bërë kallëzim të rrem. Ervin Saljani ka informuar, Ervin Saljani ka denoncuar publikisht informacionin që ati kanë ardhur nga qytetarët, që është detyrë e çdo deputeti. Hetimi më pas është i prokurorisë, pa ai kur nuk ka çuar një kallëzim penal. Dhe sot ai është në burg për i dënuar me një vit burg nga një gjykatë e cila nuk merr parasysh absolutisht asnjë provë dhe asnjë fakt. Por pos këtij fakti tjetër, kemi Fredi Belerin, kandidatin ton për bashkinë e Imarës, i cili po ashtu sot është europarlamentar. Mirë, kemi në lidhje direkte edhe mentor Kikia analist. Mirë mëngjes, zotri Kikia. Mirë mëngjes. Faleminderit që dhe ju sot jeni me ne, e dëgjuat dhe zotri Balliun se çfarë deklaroi atë. Neve na duhet një qëndrim juaj për gjithë këtë situatë, gjithashtu dhe për deklaratën e zotri Balliut. Ajo që është e rëndësishme për të theksuar është fakti që asnjë shqiptar nuk ndjehet mirë kur shikon situata të tilla politike, kur shikon tensionet të tilla, kur shikon që në hyrje të parlamentit të ndizet zjarr, të digjen karriket ku deputetët duhet të ulen për të marrë pjesë në seancat plenare, për të diskutuar, për të në propozuar dhe miratuar ligjet që drejtojnë këtë vend. Kështu që pa në këtë këndvështrim, situata është jo thjesht e tensionuar, por shumë se sa ka që është edhe e shëmtuar. Ajo pasaj që... Zita shqiptare, nuk do të ishte kjo mënyra më e mirë për të reaguar? Pa dyshim që ka shumë mënyra të reaguarit, edhe pse protesta është një prej tyre. Unë personalisht e mbështes protestën si një formë demokratike e të reaguarit qoftë qytetarëve, qoftë edhe të subjekteve politike, por nuk di nëse kjo formë që ka zgjedhur Partia Demokratike, sepse duhet të qartësojmë që jo të gjitha partitë opozitare janë në të njëjtën linjë sa i takon këtij aksioni politik, por gjithsesi ajo që mbetet le të themi më e rëndësishme është fakti se çfarë do të prodhojë kjo qasje e re në marrëdhëniet mes opozitës dhe majorancës. Sepse ne kujtojmë që jo më shumë se viti i kaluar, opozita shqiptare ishte e përfshirë në një kurs të marrëdhënies agresive me majorancën, seanca plenare të cilat pamundsohesh si pasoj e veprimeve të saj, me disa flakadan, me ty muese, me karrike që grumbulloheshin në mes të sallës, dhe në përfundim nuk u arrit gjë. Dhe kjo që ka rinisur tashmë në një formë edhe më agresive, le të themi, sepse ndërkohë që në herët tymi dhe flaka ishin simbolik, dje pam që flakët dhe zjarri ishin real. Dhe opozita ka paralajmëruar që duke filluar nga data 7 tetor, aksioni i saj në terren do të jetë edhe më agresiv. Por thash ajo që mbetet është pyetja, çfarë agjende ka dhe ku do të arrihet
me këtë lloj veprimi. Dhe a do të prodhoj kjo një zgjidhje, sepse në fund, ajo që është... Mirë, pikrisht, zotri Balliot, i cili është në anën tjetër në lidhje direkte, besoj që është duke dëgjuar dhe bisedën me ju. Ajo çfarë ka rëndësi, mendojmë që nuk është çështje e Turpit, sepse po digjen dy karrike. Turpi i vendit tonë sot është fakti që parlamenti nuk respekton kushtetutën. Definicioni i diktatorit është një njeri i cili nuk ka limite kushtetuese. Kur kjo ndodh në Shqipëri dhe fakti e tregoi që Edi Rama nuk pyeti për kushtetutën. A ka diktator në Shqipëri? Është detyrë. Opozita mendon që në Shqipëri ka diktator. A ka diktatur në Shqipëri? U mendoni kështu, opozita mendon që në Shqipëri ka diktatur? Ka, është zyrtarisht diktatur dhe që nga momenti që Edi Rama mori vendimin e gjykatës kushtetuese dhe hodhi në poshtë plerave. Aq më tepër që Edi Rama sot është kthyer në një kërcënim për mbar kombin, për Kosovën, ju e dini fare mirë, ai sot njihet si aleat thelbësor